A keni zotët? Që keni ka, ka 13 ditë atje protestë, Rama ik, Berisha ik. Tu anku akoma për ujin. Edhe s'e kuptoni që ata për ne e bojnë. Se kështu dilet në jetë, të zgjohesh në mëngjes edhe gjesh ujë sa dush, kështu bëhesh i zoti vetes. Ata për ne e bojnë, që mos bona si jashtësit, që stresohen se s'kanë strese. Jo ju, veç se m'i thonë faleminderit, Rama ik, Berisha ik. Ça doni, mos doni të na heqin edhe taksën e importit për prodhimet e Lushnjes? Ngjova dhe ca tjerë, tu anku për energjinë elektrike. Jo 2026-ta, jo s'kena drita, turp ken, turp kesh ti! Që s'e kupton që ata e bëjnë për ne. Ja je në dasëm ti, tu kërce me grun, ato orë e këto byftek. Kujtohet gruja që ka harru hekurin e hekurosjes në prizë. Ça do bosh ti, do ikësh nga dasma si i çmen? Veç se m'i thonë faleminderit, që na i fikin ata dritat. Jo ti, do dalësh protesti, Rama ik, Berisha ik. Ça do ti, do zihesh me grun mes dasmës? Apo të ngecin byreku në fyt, të shku me pa, a është hekuri fik? Mos mirënjohës. Ngjova dhe ca tjerë, tu anku për spitalet. Jo s'ka kushte, jo s'ka ilaçe. Makineritë janë vjetra, ka 30 vjet. Ignorant! Nuk e kupton, nuk merr vesh nga moda edhe flet. Janë vintage. Jo po t'i nxjerrin analizat keq. Po ti t'i kish analizat mirë, s'kishe shku fare atje. Po fajin e ka Rama, fajin e ka Berisha. Se jena negativa, jena mosmirënjohsa. Ngjova njonin. Tha, menum që kishte baba tha problem me veshkën, e çum spital tha i hoqën tomthin. Mirë ja kanë bo! Mos shko n'spital kot kur s'je i sigurt. Ngjova edhe këto që ankohen për rrugët. Këto janë më egoista këto që ankohen për rrugët. Këto s'kan s'kan fare zot, këta janë më egoistat janë këta. Këto menojnë vetëm për veten e vet. Kurse shteti jo, shteti menon për të gjithë. Prandaj i le rrugët me gropa, që të punoj edhe gomisti, të punoj edhe mekaniku. Rama ik, Berisha ik. Nuk e kuptojnë që me gjithë këto gropa na zhvillohet edhe shikimi. Jo si jashtë shtetit, 20 vjeç, si, gjithë me syze. Ne kena gropa, duhet me u rujt, mos me ra n'kanal, se bi më hum në erë, bi më gremin, po s'u rujte, zhvillohet syni. Po s'keni faj ju, fajin e ka Berisha, fajin e ka Rama, që, që s'na boni si bota, që tu stresoshim, pse s'kishim strese.